për shqiptarët, sepse vendi është pa dyshim në një utkryq të madhë, po shkon për ditit katastrofës dhe të umnerës e ku përqon kërë regjim. Të dashur, miq, unë jam të sot me një grup të madhë antarës të Partisë Demokratike, militantësh, drejtusish, të degve të Partisë Demokratike dhe qarkut Gjirokastës. Përshëndetje! Disa nga ata do të flasin vetë para jush. Donin të flisin gjithë, po pa dyshim është e pamundur. Koha që kemi në dispozicion është e tillë. Megjithatë, ata sjellin pikërisht frymën, dëshirën, vullnetin, guximin e banorëve të qarkut Gjirokastrës. E banorëve të atij qarku që është shëmbulltyra e regjimit. Në qoftë se doni të shikoni qëllimet e këtij regjimi, pajisoja e këtij regjimi, unë them shkoni qarkun e Gjirokastrës. Në 10 vjet popullsia ka rënë me 50%. Popullsia ka rënë me 50%. Sot kemi arritur që për 1000 banor kemi 14 vdekje dhe 9 lidhje. Ku është e ardhmja? Jo thjesht atit qarkun me kaq tradita të mëdha historike, kulturore, patriotike. Po ku është ardhmja e Shqipërisë kështu? Ku po shkojmë kështu? Kemi arritur gati 1.5 milion banor. Së shpejti nuk do jemi më. Shkoni shikoni në qarkun e Gjirokastrës. Spitalet e Tepelenës, të Përmetit, të mbyllura. Spitali Gjirokastrës po thuaj se po shuhet. Arsimi shkollat. Shkolla e ndërtuar në Lazarat me fondet Bashkimit Evropian. I jepet një kompanie private për ta përdorur për depot të saj. Universiteti, një margaritar në qarkun e Gjirokastrës edhe Shqipërisë. Një universitet me tradita të mëdha, me rrënjë të thella lingvistike, në histori, në mësuesi, në shumë deg, ku ka dhënë një kontribut të shkëlqyer. E dini si ka ngelur? Po mbyllet. Po e mbyllin. Sepse kanë frikë dia. Kanë frikë shkenca. Kanë frikë historia e këtij vendi. Të cilin po e në përkëmbin. Kanë sepse kanë frikë e vërteta. Sepse historia e këtij vendi është e lidhur me përpjekjet për dinjitet. Ashtu siç është lidhur historia e Gjirokastrës, Përmetit, Tepelenës, Memalijajt, Kërcyrës, Libovës, Dropullit. Ashtu është lidhur historia e këtij vendi. Prandaj kanë frikë pikërisht ato qendra të dijes, të historisë dhe të krenarisë kombëtare. Dhe prandaj po shkatrojnë. Kanë shkatruar ekonominë. E dini sa është numri, sa është ulur numri i baktive në qarkun e Gjirokastrës? Mbi 40%. Pse? Sepse hoqën dhe taksat doganore për të sjellë qumshin pun nga Serbia në kuadrin e Ballkanit të hapur, duke shkatruar ekonominë shqiptare. Po kjo nuk po ndodh vetëm me qumshin. Kjo po ndodh me shumë produkte të tjera. Dhe kështu po ndodh pikërisht. Po mbyllen ndërmarrjet, njerëzit pa punë dhe pastaj i shtyn, i detyrojnë të braktisin vendin. Ta lënë Shqipërinë. Se e duan ta kthejnë në 1 milion banorë, 800.000 banorë. Një lloj si Esat Pasha dikur. Për ta pasur si një mjet, si një sultanat, si një pashalëk, për ta shfrytzuar vetëm për i grusht njerëzish. Por a do të durojmë? A do t'i lejojmë? A do t'i lejojmë jo për vetën tonë, po që ky vend të shkatrohet? Mendoni këtë gjë. Dhe thojni këtë gjë. Dhe prandaj ne jemi mbledhur këtu. Prandaj mbledhemi këtu. Për të thënë jo, jo, jo. Dhe tashi un kam kënaqësinë e veçantë ja fjalën një djaloshi. Kryetari të forumit rinor Partisë Demokratike të Gjirokastrës. Një student i shkëlqyer. Arli, Arli.